E tani në këto momente, jemi në një pjesë tjetër të veçantë. Unë këto ofër kam bilbyllat, liresht më në me thone bilbyllat e Kosovës, të muzikës popullore. Në fakt, jemi mësu që drekën ta kemi në diçka pozijet, javën e kalume i kishëm studio, edhe këtë javë nuk do të kemi drekë, po i kemi këto, do të hajmë diçka, se diçka s'ka rëndësi, po kanal për një arsye shumë të veçantë. I kemi këtu Modrat Mustafa, Shyret të Vilulin dhe gjithashtu Remzi Osmanin. Përshëndetje, mirë se ardhë. Përshëndetje, mirë se ardhë. Sot e djel, po shpresoj që nuk ju kemi largu prej aty në familjes edhe prej obligimeve familjare, nështë ta keni pas në i plan tjetër, sot? Planet planifikohen, edhe sot edhe kjo është plan, po, po kemi kohë edhe për familje, i planifikohen normal. Mirë, kështu ju bashkoj një projekt i përbashkët edhe shumë interesant, do në ju këmë pas mundësi pak ma erët edhe me po. Që është ndodhe që ju bashkëj të të katërta në një projekt? Po, po flasën se jam pak ma modhe se këto a flasë. Njërisht. Okej. Oshtë, do me thonë, një projekt cilën e kemi pritë shumë mirë dhe nga ka pëlqy kjo ofertë. Kjo është kërkesë e produksionit që na me qenë bashkë kjo përbëmje. Do me thonë, kemi pas edhe ma herët na si bylbyllat mështishtit, kemi pas projekte. Ka pas projekte kur ka mungu, në do shta njona prej neve, po, do me thonë, zëtë thot që vazhdimisht me qenë gjitha, se kjo është kërkes e produksionit, është dëshirë, ofertë, pasi që investimet janë produksionit, edhe kuptohet që është konga, tani për që është profesion, është biznes, do me thonë, gjdo gjonë është me interes dhe e ka pat arsyshme që ky kombinim kësaj herë me qenë bashkë dhe ne kemi prit me shumë dëshirë. Mirë, unë me siguri e di që me shumë dëshirë po e presin edhe ata që po na ndjekin këto momente. Kisha dashur me nisme atmosferë dhe krejt këtë bashkallak që jemi pas për momentin. Me dëgju edhe na dhe publiku projektin e tyre të përbashkët edhe me po se qa kanë sjellë bylbyllat e mushtishtit së bashku. Ndjekim edhe kthehemi prapë në studio. Me t'i dhonë të mirat e botës. E shoqes, shoqes, edhe projekti shoqes, okej. Projekt shumë i mirë dhe më pëlqej, shumë ishit kënaqës edhe gjazirimit për ndogët. Po, si shëtë mësafirë të shpia, dhe me thonë gjirimi u botë të këshpia. Ja, u bëhë një vilë tjetër, për tash rolin e kondukës është shpia janë edhe i ngutë shakur ka një mrena, tash ju erdhe, t'i pashë kanë arë durë thot, tash a vitë ma bë përhajrë shpi, mësë më më prurë kur gjohë. Ani që për ja bëjt përhajrë në shpinë edhe për i marë. Dë mbëlsira prej restorandit, diçka për zijet, po shpresoj që kanë edhe me ju pëlqy. Fajmë djerët, shëmenit më rekollushëm. Sla mu korit se ty s'ka të qitë kur gjoha mëllësinat në erdhe. Qështë të më keni vru kur gjoha? Nuk e korit e Sahiden. Ja, ta më puna. E dashnia teme rana, qëshke? Ajo, ajo, u konë struka jeme, edhe struka ma e lezeqme më duke. Jepse e knova vetë, po. Teksti ke? Teksti është i Nexhmie Muaxherit, dërsa muzikën Rahman Kryeziu. Është tema për shoqet. Neve nga ka konë me të teksti se na është e vërtet që jemi rritë bashkë, se jemi kretë një vendit. Me Remzijen shpijat i kemi që aty një rrugicë. Edhe ju ka përshtatë edhe teksti? Teksti nga u ka përshtatë, do me thonë, është një nostalgji për jetën, për kohën, për rinin tonë, që e kemi kujtu thjeshtën këtë kongë. Ajo është kongë për gjitha shoqet, mirë po neve nuk ka përshtatë se na jemi të një vendit, jemi rritë bashkë, po jemi edhe pra bashkë, besoj që edhe në tardë me do t'jemi bashkë gjithë morë. Se jo, ka shumë shoqet që e gjojnë vetën të kjo kongë, se që shenë rritë, që shenë kongë në zakonë. Po, si të mos, nuk, asë njëherë, nuk një, do me thonë, nuk fillon njeri prej dëgjusi, prej asaj që ndëgjonë se nuk është asgjë personale të gjitho kongë, me thonë. Mirë po, motivohë, dikun dhe shkruan teksti, mirë po neve, teksti nga ka rasi kur për neve, mu kanë. Nga ka përshtot. Ta më një ka përshtot, kështë ata me sigurit dhe produksioni ka doshtë me ju mbletë të katërta. Kote fundit edhe portalet e din që janë edhe shumë aktive. Dhe pikërisht të kjo bashkëpunimi e kanë gjetë edhe disa thashe thëme, apo të vërteta nuk e di. Kjo me sigurit nuk është e vërtet, masi
produksioni pas ka vendos, juve mi mbledhën këtë projekt? Poli ma e vogla. Ok, hajde. Se po mdo këtë kejtë në gugë kush për nërë fjallën për baron. Dhe gjo, për talët, kjo ndështë ta u bo për shkak të adhuruzve, se dëshira adhuruzve është me na po krejtë dhe bashkë. Është fakt se krejtë të dinë që jetë një fshatit, edhe që shta dhe shërit janë fillim, na kemi pas bilbilat të mështishtit po të puri për para, për shambull ka pas shkurtja, shërritja, remzia, kemi pas, dhe më dhe paneve dyja, kemi pas po të puri tjetër që remzia ka munguemi kom na tjerat bashkë, dhe më thonë, kjo nuk është arsye pse për shambull portalet shkruajnë, se na në jetën e private i kemi raportet shumë të mira, shumë të shnusha, na jemi rritme një fshat, po është shumë interesante që asë njona nuk e kemi kopju tjetërëm, po kemi se cila në vetë vete një stil të veçan. Dhe më thona e mikon një duet shumë i veçan, të remzia ka pas një stil tjetër, shyritja një stil tjetër, shkuta një stil tjetër. Dhe më thona, nuk është ja kjo arsyja pëse njerës të flasin. Po kjo nështë ta u bodhe pja dhuruzve, pëse edhe na nëse si shmikon na dyja ose remzia, prapë njëtën mendime këshin pas me siguri, pëse më së mbukon njona për i neve. Kjo s'ma mërë me ja që është arsye mi dhonë ka shumë shpjegime. Po, që shetë adhe shërritja, kjo është një bashkëpunim shumë i mirë, kemi prit me shumë knatësi, është oferta vetë e produksionit, e ka po të arsyshme më kona në atë Kong, edhe në ka flejtë si Kong, edhe me dëvërtet jemi këthy me vite. Në kone vjetër. Bile, bile, unë strofa jeme, po të ashtë të mbujtu të bashkë fillimi që shvilla, u konë strupa ma e lezeqme. Pak ma e miru konë e njëllë. Sa herë kemi nejtë bashkë, punonë në kathire, ka ditë. Aja, to po, vëllë, ja ke qëllu mirë, bile. Oshtë në asikur bashkëpunon me shoqet me cilat i rritë, se është një knarësi e veçantë, se na kemi bashkëpunime edhe me kontarë, me kolegë tjerë, që, dhe me thonë, ka gjithanët. Thashe dhe ma herët, që bashkëpunimi është thjeshtë pune, profesionit që lypet, është ta me qenë. Mirë po, bashkëpunimi jonë mes veti është e ka dhe një tjetër të mirë që na jemi edhe si këngëtare, po edhe shoqe, me thonë, e cika dhe me edhe që jemi rritë bashkë dhe është pak ma e veçantë se kombinime tjera. Na vim pejtë njëtit vend edhe asë njerë se kemi mohu që jemi të mushtishtit, bile na nuk ja kemi dhonë vetit epitetin Bilbila, ne ka dhonë vetë populli, kështu që... Nga njëherë, edhe shpesherë, kër ndodhë me nejë konceptet, apo me nejë darsëm, ka ndodhë, ka normë, kanë pytë, ku e bylbylja tjetër? E s'ka mund si krejt bylbylja të vëshku bashkë. Kemi qërë, ose me motat, ose me shërjetër, e ku e kini atë tjetërën? Kështu që edhe kjo në erdhë, nga që punojmë, kemi punu këtë gjatë me vizionin, edhe nëjë ka sjellë këtë kongë, në ka pëlqy, edhe teksti, edhe melodia. Nuk do të sa që është projekti fundit, mujna me pas dhe bashkëpunim e tjera. Krejt më barët për i produksionit, që farë kërkisë e bënë. Veç me konë shnësh, a po emë një kështu të më shku të njona tjetra si për para? Unë me Safetën jemi kujshikje të para, dhe me thonë jemi shumë ofër, s'na lagë shiu, ku shkujmë të njona tjetrë që aqë ofër jemi. Remzia vjen ka njëherë prej mushtishtit, se kjo jeton atje përshka të punës e biznesit që ka Halili. Mirë po, vjen të shpia tjera që i ka në Prishtini, viziton ka njëherë, na viziton edhe neve. Sahidja, vjen të Safetja, më lidhmi na të trijat bashkë. Është knaqësi, thash edhe njëherë me pasë edhe shoqe dhe kolege. Ska ma mirë. Nështë të vjen tash ma s'kti bashkëpunim, në shku ma shpesh në përdasme, në për... Por na gjithmonë kemi qenë bashkënive, gjithmonë përpos që na ka lidhë shoqëria njëve, na ka lidhë dhe puna. Thjeshtë e përmena ma heret e pa mundur me qenë me një koncert, ose shpesher në karo me qenë bashkë në koncert e bashkë në dasma në përmramje, kështu që... Ajo është mundësi e organizatorit, apo e dasmës, se është një kosto pak ma e madhe nëse veç kishmi me qenë krejt bashkë na. Kështu që kjo është kongë për qef, nuk është për një përfitim, po thjeshtë me ju dhonë të gjuzve një kongë të mirë, po... Ashtu kemi mendu, besoj që kam ju pëlqy. Do kë pak interesante edhe një komentim gjatë klipit kërë e pom, të regove se nashta dhe këtu e kanë njëjten, ku shkonin me më vesh, dykon me ble edhe diçka për dosma, për thaj që mas pare i qëj dur. Për mua? Po, rëndia pa i qënë dur me këshyrë se... Jo, ndë gjë, po gjithmonë ti ke qef më paracit sa ma bukur edhe tash...
paraqitja jote gjithmonë me mikrofon edhe dora lart ngelës, se ti s'mundesh më nejtë e gaditur nëse je veç para publikut. Edhe kështu që unë kur e veshin një fustan, kryesisht që e mendoj me shfrizu për me knu me atë fustan, edhe i ngriti durrë një, që shka mu duk me unë tregova, për tash, s'ke arsyshme, në ashta me tregu para. Më dojnë interesante, më dojnë shumë interesante, në ashta dhe për publikën, që zeri. Edhe ato thonë, ha, i pelqerë, më zizë, edhe edhe qmimi masare, pak ma i darë. Po, që ashtu kam qef me... Nuk e këqyrë heq. Po, qmimin mas valës më pëlqyrë, në ashtë edhe s'pe këqyri, po ka njerë, po do të qmimet më këqyrë, se si shumë po nga bje me bleje. Edhe në Munira. Me u thu bashkë jashtë vendit, a ju ka rronë 8-4 tave në iherë? Po, në ka rronë. Qështë kemi pas koncertë? Do të kemi shku në aeroport. Për para shumë. Po, për para ma shumë. Kër janë maj koncertët, të me thonë me shumë këngëtar, jemi konë bashkë. E di një herë që jemi konë komplet bashkë, edhe kemi nejtë ka 2 muj për para në për turne, ajo konë të naqësi. Se tash, shkojmë një natë, këthemi, heqë pa flejtë, pej diskotekës drejt në aeroport, shimi në aeroport, plasë mi bëjmë mua betë, kur shkojmë se cila ndohet, ku ka me shku me knu, po me nësi është me pas një bashkëpunim të mirë, një korekcim e sveti, ajo është. Mirë, ju keni ardhë për projektin edhe folën për projektin, me kënë keni bashkëpunu tjetër përveç aty një që i përmendët, ka dikën që i kena harru në ashtë? Po, dhe njëherë falenderojmë për tekstin, zonjën e Xhmije Muhaxhiri, një tekst i mirë, ajo ne ka sjell, tekstin... Shabani është i vizionit, ajo është iniciatori i këti projekti. Ndërsa, për YouTube ka drejtën prominenti. A e përdo një rjetët sociale për mishë përndohet? Po, qështë? Unë s'kam Facebook heq. Nuk i heq. Asë rjetë, asë këqyri, asë heq. Asë përdojnë, si këqyri. Jo, me këqyri realitet ka shumë qelë në faqet. Në në të shqyri të bilullit. Në në temë ka shumë. Shpesh më thoi njerëzit, ku më foli me ty, falemderit im ki pranu, qështë është ajo është po. A dhe se franë, është e si shokë. Kjo është edhe një gabim, dështë që ti nuk e marë një faqe tonën, se kanë dodhë kolegëve tonë, që une kam dëgju edhe jëmë taku personalisht, po e përmeni me emër, mirë mrama për shëndetje, filan date, ndasëm po, është marrë veshë, dhe këtë dikush tjetër, është pazaru me ta. Edhe... Mani, kur ka shku sigurisht, ka shku tjetër kush, jeshtë yri, që taj me mund të punë. Jo, ti, po. I paske u. Mund me të ndodhë dhe kjo. Dozë më në paske u. Jo, kjo, dikush tjetër. Po, bjen fjallë. Jo, do shta i kanë të mire, nonën pozitive dhe rjetët sociale dhe Facebook. Mështë jo. Do me thonë, mirë po, unë e sho që po e keqë përdurin, ma shumë se sa po e përdurin për qëllimit të punës. Edhe kështu që drejt me të thonë, është nashta, mendoj që është edhe si varsima ndi, se shonë njerëzit që janë shumë varun prej rjetëve sociale. Nuk di me dojnë. Po unë nuk, po kohën e lirë që kam du me nejtë me pëshu edhe me s'mu marë. Mendimi jam është kjo. Dhe me thonë, punë tjera që mi krynë menagjimin është burri, lulli, krynë edhe ata që dojnë më gjojnë, këtë që janë dikun. Dështë a mirë është më konë me pas kontakte, po që une nuk e konë praktikua. Ndështë a është gabim, po se ti. Një ndimes, që saj përket jetës artistike, është ndimes, edhe buku shumë i krynë do punë, po tash më varët, ndështë a dhe... Se cilë po, me njërën e vete ka se cilë, nuk e ti. Motrat Mustafa, Saidë Mustafa dhe Motrat Mustafa, Safetë Mustafa. Tjerat janë krejtë. Tjerat fshini. Oke, unë i kam qëtë... Po di që shumë ju thonë këtyne. Po s'ka rëndësi, mbrama këtyne janë do pytje. Mase e një ardhë. Kindërveze, se me me qinda kemi qilë. Kindërveze, a janë të kindërveze. Oke. Lodra s'ka të parë pytje. Ja, lodra të pytje. Unë e pe marë iniciativën në tërhek, e këto më përgjë. është ndryshe regula. Për shambë, për anisë mase të këma sofrën, ti ki me zedh njonën. Po, para se me zedh, ti ke qatë pytje dësh me ditë kuna kemi abo. Zgjeda një në pëtune të rjallë. Shret më të kushin. Masi një shuë që... Kuna për dhe me abo këtë pytje para sa? A duhet me të regu para Valla Safetës të më të regu. Hajde. Kushin. Kushin nuk të shkejti. Hajde, qa po të bjanë.
sa frizura e ki bo deri tash. Mama, i zdin me me numër. Prapërsisht, prapërsisht. Co përta mërmenjë që i bo deri tash. Po, me tirë një omë zë me vetë pak më drego. Nëse i ka evidentu drikon. Mama, i zdi që pa shikë, me la, që sa vite kënaj. A mi lugarit edhe vetë që ka i konë bo frizura. Qërë dush, prapërsisht. Kjo. Ashtë pytje që s'mune të shkosë që e ti ndi kushë. Vesh përra përstë. Vesh përra përstë. Pali, vjeni që në 200 ma shumë. Për në gjyën e flukëve ke ndru, njerë ke pas zesë, ta shë ke të parë. Që ke ma letë. Oke, mirë. Që ashtë të bërë Remzi. Kuna do me abo pytje në të japë? Ta shë në spipri që ranin Remzi. Remzi. Oke. Hajde të këshyru në sfore për së dhenë. Pash në Ariana në kena abo me regjisorën të pytje. Hajde pak para se më ardhjo. Remzi, sa herë në ditë hanë bukë. Sa herë në ditë? Qysh më nëllë? Qysh më nëllë? Qysh më nëllë? Tash me dijet je, dhe që të fundit ka lëzë. Që të ka ura 4-5. Valahin, dhe gjo. Ndollë, qona nështë një herët prej gjumit më hatë ka 11. Ndollë qona ma vonë ha ka një, po dy herë në ditë, mas shumë. Veç dy herë në ditë? Veç dy herë në ditë. Ma shumë se duhet? Ja, ja, sa, ma shumë se duhet. A kështu cikrima këto sene tjera, ato së më i minje. Cikrima, pa cikrima po volëm. Cikrima, pa cikrima duhet në ditë, papë. Ato së këtë zonë. Aj, shuretës pja bëjse. Hajde, shuretës. Tash djene janë i ty. Bre po gutësh. Atë ka ndullë mërdzune i herë. Së më ka ndodhë për skene ki fjallin, apo për kështu? Pa i me të thyshti, kanës. Jo, në skene nuk jam rëzu, a kështu po, vala jam rëzu. Ka ndodhë. Jete për aksidenta, va? Jo shumë, po në pik të rafshit më rëzu, që ajo shumë interesant. Pik të rafshit. Isha një herë të shku, isha të një omza. Edhe në prit ke lulli para salonit, unë të shku të kerri. Edhe të shku pika ditës rafsh. Edhe shkeni me një farguri dhe vogël, edhe veç e komara në guj, rosh, edhe lulli për një moment, më patu afru të dera, të gjomi edhe po më këqyrë kumita. Kus dësh? Unë nësë në poqonë ato kish, edhe ta është ishin konë furra, kejtë më kanë po, sigurisht mrena ata. Edhe po këqyri njëherë kush është, a është dikush, edhe ta është lullin. Hajë, ta është rëzova, po kërë kush të më po, dhe po, ata mrena plot ishin konë. E di që atë moment se normalë se të vetë ndodhë kja? Po, anë skenë kam frikë shumë, shumë kam frikë që rëdzona dikun, është e pa mundun jam në skenë të kënu, edhe është na i vrim dikun në mes drasava, po di na i binë ma e vjetër. Kumë shkon shtikë dhe mund qatë vrim qatë? Pasë qatë? Jemi konë janë i mëramjet maturës në gra të kënu, edhe në hinë shtikë dhe vremu, mëna, smujta e heka, heka u gërmuca e mora me dorë këpucën edhe heka. S'kisha tjetër foto, ka thonë janë gjona që ndodhe. Po, kujna kemi abut të? Jo, ku kemë? Jo të bëjnë mas ju përgjithshujtë e Remzis. Ajde, për kërsesht. Për dhe motra, ma të qysh mja bëjnë motrës pjutje. A e kishe provu hudje në parashut. Hudje në parashut. A kishe provu? Valla, lartësit nuk i du. Ti e, ko gjatë, trimnish. Trimnish, po. A kisha pravu hudhen me parashut. Për di që i vlavë jam o të vujt me hypë me parashut edhe më lëshu edhe e di që në Macedoni ilë shuhen me parashut edhe sa herë, të më thonë bile si vjetë, pash kështu, ke me shku, ke me shku. Thash, me parashut s'ma mermenja, veç më konë që o dikush me mu, po ta është personi që ke me hypë bashkë me to, po nuk e di në ashti mushët menja veç. Njëherë jo. Unë o tuta që ta puna pytje. Po, a di qa puna? Masi po fluturojmë non stop me aeroplanë dhe me parashutë të shoni. Isha lëshu se... E kisha provu. E kisha provu, qështë. Veq me na premtu nëse e provën, me buon në i gjerem, diqka dhe me posë. Ma kismet se... Ose me na tjere, vima, ndema, që do njësë ka problem. Ka metë edhe 4. Shqiptarë. Kusho metë ka përgjishë? Ndokët veq. Unë me jaboa? Ape andojnë. Po jaboj. Në parashut s'ma mërmenje, diska tjetër. Vesh në aeroplanë nësë në përse. Leonardo DiCaprio apo George Clooney? Leonardo. Leonardo. Për qërë ma shumë a? Leonardo. A George Clooney pak ma i mirë. Shpita ma shumë. Për ti George Clooney ma i mirë. Ok. Leonardo. Leonardo.
Se Leonardo, nashta me siguri të kam jetë fiksim jo, të Titanic. Jo, be, po, është një rapi arsye. Kërë kom po Titanic, unë me të vërtit e ka lujt një rol. Fantastik. Hajtë të përgjës në dhe jo të Leonardo dhe të George Clooney, po më interesan. Unë duhet me posë mendimin e njëjtë, përsa i... Më së mirë në bëmë, vërës. Ja, unë e kom qyra të jam shumë. Harrison Ford. Harrison Ford, okej. Okay. Ashtë në shumë shkapoha të. Më pëlqenë. Mirë. Si artist, o me ndoj. Okej. Okay. A këshyri një film a kështot ma se desa të shqip? Unë këshyri... Kur t'jam shpi, kur jam orës në nënë, pa e këshyri një film, është e pa mundu. Kam shumë qëtë me këshyri filma, hajtë. Hajtë. A ke lujt me lastik? Që i shio, pësa s'ke lujta? Dhe me lujt bashkë. Ure t'a shkëm e t'a bërpikë. Bile në shkollë. Po, ku më lujt që i shio, me lastik edhe halat di bile me lujt. Edhe është qef ka një herë. Po s'po shëf mi ma të lujt. Nuk po shë. E blina na për vetë. Edhe s'ka fëmi bërën ma halë teme, pasha zotin hiq, ki qef me një një zonë, se edhe me pasi kisha morë me mësu me lujt me lastik, po. Tash internet, kanë zavendësume, kanë zavendësume, mrena më shirë. Aplikacionet me lastik, në se në kanë gjithë, në aplikacionet dhe shka që pi zavendësume, ve se s'po boj mirë, vala, që edhe për ty, gjithashtu, opa, që shtë të kënaqëm, valla mua, betë dhe ka një sajtë nga kërësi të kërsh. Hajde, shërinte, kënoj e një konga anglisht. Ja, s'di. Jo, valla anglisht nuk di. Marë vesh, vesh sa mes me vetë mua asere. Në aeroport, në aeroport. Me vetë, në ka mu informu, për në ryshe jo. Anglisht nuk di. A dhe nëjë kush konga anglisht për juve? Remzia, dhe. Unë e di, po e kum thonë disa herë. Nuk e di gjuhën anglize, që për dhe shëritja sa me morë vesh, po kongë kam qef me ngu. Meloditë javë di se cilës kongë, po fjallë të në kur nuk i shqiptën mirë, ajo s'ka efekt, dhe kështu që spekin e i ma mirë, se nuk i marë vesh gjitha dhe shqiptimin e fjallëve kam pak problem. Qef kam me ngu, po... Që angëve ma shumë anglisht? Ja, ja, shqip, shpa anglisht, shqip. Angëve në i artist këngëtar, po me ndë i kështë të huj. Po, ndë gjë, ti të ashti vajza ka qef ma shumë lëshën shpi anglisht, ja lëshën zonin ka njerë, edhe me desht edhe mës me desht, ki me ngu që ato, ka me ngu pa qare, dhe besë në krejtë kongëtartë jam të i njuftë për mes saj, se është marat, edhe shqip në të gjënë normal, po edhe ato ka njerë, qefin e vetë e ka, edhe tona, kush po kënon, jo kjo kënon, jo kjo, dhe kum njësi kum su ko gja shumë, se të kohës toni kum ditë normal, se e kum pas burin shumë fans i kongëve anglezë, edhe kështu që deshtës deshte i kum dëgju, se jo, ma herët nuk kum dëgju shumë anglisht, po, tash, krejtë, dëgjo, të duhet, panvarsisht asaj, pse kënojmë nga kongë populore, njëri duhet me pas një hori për gjitha kongët, për gjitha zhonërët, pos populores, besoj që edhe këto ndëgjojnë edhe kongë të mujat. Muzika s'ka kufi. Edhe një pyetje kam bërë. Edhe një pyetje kam bërë. Pja bëja të rësa fejtës të shumë. Okej, po ja këtha. A jeni shku në herë mësit për në ikon? Po, shumë për ty. Kumë me njerë më këdhej për ty. Po, dhe për ty. Për këto e kom mësit, për një me që. Po, për mund kom mësit. Sa i dhe në kom shku mësit. E pas, dhe me thonë, ja pas ke dore mësitit se ura atu. Jo, në të ashtë me cik një rast është nështë taj kujtu për stafetës, jemi konë Düsseldorf edhe banoj shmi atëherë krejt grupi ati. Edhe gjalli i pronorës që ishë aty, ishë konë të shku me një vojtë, ata kanë jetu në hajnë. Edhe familja vetë nuk kanë doshtë me feju për këta. Edhe po në thira i tha, printe asoj vojtës, tha janë adorus të më dhajta tjurë. Dhe botha ju me shku, tha mu, atëm e jalli. Ja, tha më bëllaj nësë shkojmë, që me shku në mësit të njërë që si një heqë. Që bëja ki pështirë të a njërë. Po, e a i baba është ta ki pështire, zdo me komuniku me kërkan, na bindi me shku, shku më na dyja të kishmi edhe agjen me veti. Atër shkum, e lypëm atë familjen, ata na pritën shumë mirë, u gëzun kërë na ponë. E vanë që dhe? E vanë, kanë fëmi. Jo. Po përbërë. Po të kam ja morë në kur të më përqitët në isa në punë. Po Bile ka qenë zonja Elmaz, nëse se haroj mirë dhe Arsimi ka qenë djali i vetë që nga ka qu. Një dhe në ndodhin të gjona, shpesher edhe ndodh që përshamon dy dashërum janë prish nër veti për pak fjall edhe tash vajza apo djali është fansë.
imi, po bie fjala, edhe më thot, lutem, rëmzije, bane një video, veç që lutjo që mi u këthy, po unë as ty s'pot një as ato. Qysh me bon? Qysh me bon, që kam i thonë? Nështë ta kur fjala jote, masi që dënë qatë shumë, ndodhen, ndodhen. Ndodhen. Mirë, përmësite, shurrëdhjes na foli për zërë. Valla jo. Ta është të më mësit një, të është vetë. Në është ta kur i mi konë treja në shkollë të mesme, i kemi thonë njona tjetërës për nëjë shokë, se për kështu diqka, jo, ma serioze diqka me vendosë, jo. Se di për momentës, se di që. Kom pas nëjë mësit një për dikanë, jo, se di. Mirë, kanë lunë edhe po thuaj se 30 minuta bashkë, apo ju dohën juve 30 minuta, ama parë. Në shumë pak, po dohën. Mu përmë dohën si 5 minuta, të vazhdojmë, po shkojmë për marëm dhe ka një torë tjetër, po tash është momenti. Tash është momenti edhe me unda, po jo për gjithmonë, kuptohet për sëtë. Unë e për ju falenderoj shumë që keni zhjithë një kafe me Lapin me ardhë edhe me një promovimin e këti projektet për bashkë. Për fond, kush po më fol për juve, Kate mundi më fol lirisht. Faleminderit shumë. Ne gjithmonë të dieleve, sidomos në emisionin Një kafe me Lapin, gjithmonë e kemi derën hapur. Edhe një herë faleminderit shumë për juve që po na pritni kaq mirë me ëmbëlsira, me mohabet, me çeshura. Kënaqësi me që në emisionin e juaj. Kjo shtëpi ku na gjejmë veten këtu thjesht dhe nuk mendojmë dikun tjetër me pas, çka do të kemi tre. Na gjithmonë një stenishi është. Kështu që... Kemi një masë mërët. Falemderit shumë për juve. Ishte kjo projekti shoqet, ishte kjo muabeti, qysh do që e quenë. Kalum shumë mirë, për shpesoj që edhe ju keni kalu bashkë me neve mirë. E tani është rada për gjëra tjera që do t'ju servojmë sot gjatë kësoj të djele.